Rastet e konfirmuara me fruth në spitalin rajonal të Shkodrës nuk ka, por nga ana tjetër ka një fëmijë të shtruar që dyshohet se është i prekur nga fruthi. Një gjë e tillë bëhet e ditur nga shefja e repartit e pediatrisë në spitalin rajonal të Shkodrës, Greta Naraçi. Për sa i përket fruthit, në rastet konfirmuara nuk kena asnjë. Në këtë moment që flasim, kena fëmijë të shtruar një që është me dyshim për fruth, pra që do të thotë klinikisht edhe mund të shkojnë për fruth, por që të pritet konferma e analizës gjakut të serologjisë. Deri tash nuk e kena akoma. Fëmia për fatin e mirë është në gjendje të mirë, nuk ka ndonjë problem të veçantë, por ne sigurisht pa marrë përgjigje nuk mundem të më dhanë as konfirmë. Ajo tregon simptomat e fruthit dhe masat që duhen ndërmarr. Fruthi është fillon një periudhë si grip si për të gjithë fëmijët e tjerë që krejt thjeshtë dhe mund të konsiderohet si i tillë dhe qëndrojnë tek 4 ditë para në shtëpi me shenjat e rrufës, me koll. Dhe më në fillon të shfaqet ajo që vën diagnozën dhe që të paktën të bën me dyshuar se xantema, ose ajo që puçat ose formacionet që dalin lëkur, të thanon a thjesht, dhe këto janë ato që më ne të bëjmë për me dyshuar për fruthin. Por sigurisht janë shumë smundje virale që paraqiten me xantem, pavarësisht se xantema e fruthit është tipike dhe është karakteristike e saj, por megjithatë ajo që e konfirmon është thjesht serologjia dhe parë dhe analiza serologjike nuk mund të konfirmohet. Kryesore është që fëmijët nuk duhet që të mahen në ambiente të mbyllura, nuk duhet që të përdoren antibiotik, unë për këtë kam edhe them sa herë që përfitoj nëpërmjet jush, sepse shifet një farë tendencë të përdorimit pak të eksagjeruar të antibiotikëve dhe sigurisht që nuk bëjnë efekt sepse janë virale. Duhet që të jepen vetëm atë kur kena komplikacione dhe absolutisht me konfirmimin e mjekut. E sigurisht që është e rëndësishme dhe aerosja, ambienteve, higjiena ushqimit, higjiena veshjes, domethënë jo pse është, jo pse janë me grip duhet të mahen nxehtë, jo pse janë me grip duhet të mahen ambientet tepër të ngrohta, nganjëherë edhe ajri i pastër në temperatura normale shërben shumë mirë për aerosjen edhe të ambienteve edhe për fëmijët. Kjo javë ka qenë ngarkuar për këtë repart si shkaki i virozave të gripit. Sot ditë ka pasur një fluks shumë të lartë që ka filluar para 10 ditëve dhe po vazhdon akoma. Kryesisht janë të shtruar fëmijët që kanë kaluar gripin në shtëpi dhe që janë me komplikacione dhe për moshat që kanë shenjat e veçanta sipas moshave. Karakteristike kësaj radhe është sepse tek fëmijët e vegjël në moshat krejt të vogla ne na kanë ardhur komplikacionet e gripit me bronkiolite, pra me infeksione trupi respiratore, me vështirësinë frymërie, me temperaturë të lartë. Aktualisht në terapinë intensive janë 4 fëmijë të tillë, por që mendojnë se duhet me prognozë krejt mirë, duhet shkojnë mirë, por që janë dhe kanë kaluar një periudhë 3-4 ditore në shtëpi dhe më pas vinë në spital. Karakteristikë tjetër është tek fëmijët me nemo të rritur, krahas infeksionit respirator janë shfaq edhe probleme gastrointestinale, pra me djava edhe me diare. Është rrit numri, është rrit edhe numri i shtrimeve dhe edhe numri i paraqitjeve, sidomos në orët e mesditës kur edhe mendojmë mjek të familjes edhe ambulancat nuk funksionojnë. Naraçi i bën apel që të tregohet një kujdes më i madh në këtë periudhë kur rastet me viroza janë të mëdha.